Miqtë e mi përshëndetje, mi mëgjes për gjithë ju. Uroj që t'jeni mirë. Presoj që t'keni kaluar edhe një mbrëmje të qetë. Ne jemi bashkë në transmitim drejt për drejt emisionin Ora Ju edhe sot, si çdo ditë edhe për këtë premte të datës 27 nëntor 2020 në pjesë parë pasyrën e shtypit dhe në pas komunikimi në përditshëm deri në orën 8:55. Gazeta Kuajon ka titull kryesor për sot, Gjermania nuk ka negociata me Ramën e lexonit plot në faqen 3. Gjyqet e qeverisë në arbitraz Shqipërisë do t'i sekuestrohen pasuritë. Në botë, në faqen 2, kadrimorina e fati popullit tim është fati im, me lexoni në faqen 8. Kreu i shtetit presidenti Ilir Meta e papranueshme që ende nuk është garantuar strehimi për banorët e prekur nga tërmeti. Në faqen 16, Komisioni Hetimor Edi Paloka, Parlamenti Shqiptar, votoi një akt tradhtie kombëtare. Kreu i Partisë Demokratike, Nurzim Basha, paratë e tërmetit u përdorën për fasadat e ministrive dhe konxhensione. Në faqen 2, Kryebashkiaku i Tiranës Velia Ndroq, do të ndërtojmë lagjen e re për 350 banor. Kryetari i Lësisë për Tiranës Pajiu, qeveria nuk bëri asgjë për tërmetin veç projekteve 3D e mashtrimeve bajate. Forum nga Gjimnesho, Jugoslavia, apo Jugoslavia. Antarja e kryesisë së LSI-së Elona Guri, ditën kur përkujtohet tragjedia Rama Ratisët në Abu Dhabi, fundi i tij do nis nga Durrësi. Në faqen 6. Keni dhe shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Shohim gazetën shqiptare. Mbasha tek të prekurit nga tërmeti u vodhën paratë për ndërtimin. Do të japim fund katastrofës të dëmtuarit, do t'i ndihmojmë. Po do të rrez për ndërtimin Oriola Pampuri sot një vit pas tërmetit. Këto familje gjende në kushtet të vështira, ku askush nuk denjon të përgjigjet përveç në një fatlumi, shtëpia të cilit është ndërtuar që të bëj shohën e radhës. Të plotë gjeni në faqen 2. Këtë shkrim kryesor, një vit pas tërmetit e Ramat, çdo krizë është një mundësi e re, por ngrihemi. 26 nëntori, nuk mbaja mend as datat, nuk kam çuar së mësot disa udhëheqësve botëror, kërë ministri në Abu Dhabi firmos financimin e 2000 apartamenteve në Durrës dhe investim në port. 2300 përndjekurit që marrin dëm shpërblimi në emrat përfituesit e këstit të tre, dokumentet që duhet të dorëzohen, trashëgimtarët që ndajnë barat, duhet të kenë llogari bankare aktive. Në faqen 18, intervista Besnikjaka i sistemi shëndetësor në Shqipëri afër kolapsit, në faqen 67, opinioni ditës nga Jorgji Kote, retorika dhe realitetet rrezikshme alternative. Në faqen 20, opinion nga Andi Bushati, historia e një familjeje që thot gjithçka për tragjedinë e 26 nëntorit. Në faqen 21. Lista me emra persona të cilët do të kompensohen për shpronësim me interes publik. Në faqen 12, ministria merret vendimi mësim në shkolla për klasat e arsimit fillor dhe maturantët. Në faqen 15, dokumentet infermierë për Shqipërinë zbardhen emrat e infermierëve që pritet të punsohen, dhe shkrimi përmbyllës nga Ana Lalaj, Justina Sata, ilegalia e orëve të para e ikur e fundit. Në faqen 19. Vjen me telegrafin, Gjermania nuk ka çelë të negociatave me Shqipërinë. Numri 2 i CDU-CSU-s në Bundestag, David Vadeful, deklaron se Shqipëria duhet të përmbush para kushtet e BE-s dhe ne po presim zbatimin në praktik të tyre. Mungesa gjykatës kushtetuese dhe të lartë, loja me reformën zgjedhore për koalicionet, krimi, pastrimi parave dhe bandat e drogës janë kushte të panegociueshme. Ndërkohë BE-ja nuk do miratoj financimin e 180 milion eurove pa luftuar korrupsionin. Faqen 3 dhe 4. Më të veçojmë shënimet e papublikuara të dritëroa Gollit. Vajza ikonës së letrave Shqipe, Elona Golli, zbardh nga arkivi i dritëroit. Për jetimet e veçanta të rinis së shkrimtarit, si edhe kartolinën e babait në moshën 83 vjeçare për Sali Berishën, çfarë porosie i dha për nën Shqipëri dhe për shtëpinë e tij në Viçidol të Tropojës. Në faqen 20, media austriake Der Standard, pas gjobave të arbitrazhit, nisë konfiskimi pasurive të Shqipërisë dhe blokimi i llogarive bankare kudo në botë. Në faqen 4.
Gazetat në Beograd dhe Athin, Rilindja Ramës financon mediat greke dhe serbe që të bëjnë lajm në Tiranë kundër presidentit Ilir Meta. Në faqen 2, Florida Grëpaçi, kryetare e LRI-s, LSI ofron shpresë për të ardhmen, Shqipëria është shtëpia e të rinjve në 25 prill referendum parlamentar. Politika e ditës, Agim Nesho ish ambasador e Armia Kombit, nuk kalon nga Beogradi apo projekte slavo otomane. Kryemadhi qeveria i kalon qytetarët mes të rrugëve, Mark Marku, Rama do të ndëshkohet, po manipuloi zgjedhjet. Në faqen 356. Ekonomi dhe sociale, Rilindja po shkatëron biznesin e vogël, 7300 janë mbyllur në 4 vitet e fundit për të favorizuar oligarkët. Tallja rimbursimi i lasheve të COVID-19 vetëm për një muaj. Në faqen 89. Fjalimi i rallit Skënderbeu zbardhet teksti i vitit 1779 i shtëpisë botuese të Frankfurtit, Gjergj Kastrioti, nuk është si përfaqja e vendit ajo që bën një fron të respektueshëm, por aftësia e atij që ulet mbi të. Ja mesazhi i plot. Admul Tosanos, Don Pieter Popaj, nga Frank Shkreli, drejtori VOA-s për Eurazin, 29 nëntor 1924, dita e çlirimit të Shqipërisë nga të huajt, nga Sie Hoxha, në faqen 12. Tërka shohim liberalin shkrimin kryesor, kushtet nuk janë plotësuar. Në kryetari i grupit parlamentar të CDU-CSU-s në Bundestagun Gjerman, Johan Vadeful, dyshon se çështja e negociatave BE-s me Shqipërinë mund të fillojë qysh në fund të dhjetorit. E lexoni në faqen 43. Vilat Basha, kontratën e Karamat dhe tatimet, nuk kam asnjë vilë, nuk kam asgjë nga këto që thon, aty ku jetoj jam e qira. Në faqen 5. Ka ende shumë banorë që jetojnë në kushte të vështira, një vit pas tërmetit, Meta, sa më shumë punë, më pak propagandë. Pas 6 vitesh bllokim, ministri Akushi paralajmëron hapjen e doktoraturave, në faqen 4. Editorial, kabineti i Joe Bidenit, një sinjal shpresë, dhe shkrimi mbyllës koment, Ilias Virioni, firmëtari pavarësisë që u flak në osum nga Namila Përdhaj në faqen 6. Ndërka që MAPO ka shkrim kryesor për sot, mesazhi s'ka negociata, qeveria injoroi kushtet. Të plotë gjeni në faqen 3. Francesco Begeti nis konfiskimin e pasurive të Shqipërisë në botë. Vendimet e Ramës dhe Standard shkruan se asetet e shtetit shqiptar nëpër botë do sekuestrohen për shkak se qeveria shqiptare refuzon të paguajë gjobën e arbitrazhit mbi 100 milion euro për biznesmenin italian. Në faqen 5. Opinion nga mapo.al në që roman pikareski e zhytur val. Në faqen 7. Keni dy shkrimi në rubrikën e komentit në nëntori fundit në nëzjedhën e ke qeverisjes dhe partia me timon në krah të kundërt në faqen 6. Kërkesa me të adresia të dënoj përgjesit e viktimave të tërmetit në faqen 2. Fondet e rindërtimit për do denonco skandalin 52 milion euro të e 5 maj do jepen me PPP. Këto ishin edhe titull e gazetës MAPO, ndërka që dhe vjoj me të përdiqmen standard. Negociatat për Shqipërinë, në kryetari i CDU-CSU-s në Bundestag, tri kushtet bashkimit e Europian pa plotësuara, zgjedhorja u miratua në kundërshtime kërkesën e Gjermanisë. Në faqen 4. Një vit pas tërmetit të 26 nëntori 2019, presidenti e papranueshme që ende nuk është garantuar një strehim i sigurt për shumë familje, po do qeveria po e përdor fatkesin për të vjedhur dhe për zgjedhje. Kryemadhi, lëkundjet e tokës treguan Shqipërinë për te fasadës së rilindjes. Në faqen 2 dhe 3, në Tiranë antikuaret e ekspozuara në mënyrë barbare, si ndaloi roja i Vatikanit atë Justin Rotund prekte me dorë me sharin, librin Shqip, në faqen 11. Rilindja në gjytë në Borgjë, Shqipëria rizikon të humë 110 milion euro në arbitraj për parku në fotovoltaik, totali 355 milion euro. Tragedia 26 nëntorit, precedenti historik, ku
robori skena teatrit nga mision artistik u kthye në mjedis humanitar. Në faqen 16. Opinion nga Gzim Saliu, videoklipi elektoral i Ramës me komand nga Dubai, e zbulon Ministria Skenarët si do zhvillohet mësimi në gjimnazet dhe shkollat nëndjeqare, në faqen 5, mos në shku është mëria një vit pas tërmetit, hetimet lirohen 50 arestuarit në burg vetëm buk pjeksi, në faqen 10. Goditjet e vegjilve në 4 vitet e fundit janë byllur gati 7300 biznese me një deri në 4 punësuar. Dokumenti sekret kërkesa e kapitenit britanik Psali Pasha e kërcenonde me pengmarje burgim në faqen 12 dhe 13. Përka i shojbri lindjen demokratike, një vit nga tërmeti në qadra, Basha do të ndrytojmë një Shqipëri të shpresës, plani ynë ekonomik, ka si qëllim të shndrojmë ekonominë shqiptare nga një smur që e lëngon të çlirimi i potencialeve të mahnitshme të ekonomisë sonë, çlirimi ekonomisë nga monopolet, rikthimi konkurencës, rritja e punësimit dhe mirëqenies. Velia e vjedhje 52 milion euro me 12 kulla ndërtimi, 1 metër katror tek zona 5 maj do të kushtojë rreth 580.000 lek nga 320.000 që po bën shteti me endin kombëtar të banesave. Shojmë integrimin një vit nga tërmeti 26 nëntorit Monika Kryemadhi. Familjet e prekura janë lënë mes të rrugës. Rindërtimi nuk duhet të përdoret nga qeveria si një program propagande. Endri Ibrahim Lari, përdorimi politik nga mazhoranca i tragjedisë dhimbje dytë që vret më shumë, në faqen 5, Elona Guri në ditën kur përkujtohet tragjedia Edi Rama Ratiset në Abu Dhabi, fundi i tij donis nga Durrësi, në faqen 4. Petrit Vasili Edi Ramës nuk i mjaftoi një vit kohë për rikuperimin e pasojave, pasi gjithë vitin e përdori për të vjedhur, në faqen 2. Përvarin Spahiu 25 prilli, dita referendumit të madhë popullor, dita që shqiptarët të zjedhin qeverin që punon për ta. Lojda Gërpat që asë një shqiptarë sot nuk e ka luksin që në drejtimin e vendit të jenë sërish njerëzit e gabuar dhe shkrymin për mbyllës Klevi Bojana, një vit pas tërmetit jemi akoma në fazën e projekteve 3D. Të kaj zëshojmë gazetën diaspora shqiptare, një vit nga tërmetit si ndihmuan bashkombasit shqiptare dhe diasporës. Kombi rritet me gjuhën, e lexoni rubrikën opinionit. Italia drejta e pensionit, shoqata volare organizon takim virtual. Turqi, tërmeti në Izmir humbjetën në spital pas një muaj shqiptari. Kuracim bromje e poezisë shqipe në ditët e kulturës shqiptare. Nisën për të rezistuar, vajzat shqiptare hapin enotekën në Firenze. Studiuese franceze për figurën historike të Jashar Erebarës, këto dhe të tira shkime vinë brendësit gazetës diaspora shqiptare për sot. Këto ishin titujt e gazetave që kishim rritur redaksin tonë deri në këto orë të partë, mëngjesin e ndërkash rikthemi. Në studiu do të vijojmë programi me telefonata dhe bashkëbisedimin tonë përditshëm me ju në dy numrat e kontaktit 04-23-44-720 në 069-670-24, ora 7:14 minuta, mund të shkruani në Facebook, në faqen e emisionit ora juaj, si edhe në Instagramin tim, Klodi Karaj, për çdo shqetësim apo problem që ju keni të dëshironi të ndani me ne, por keni të pamundur që të bëni pjesë e emisionit për mes telefonatave në studio. Presim telefonatën e parë për sot. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mëngjes. Urdhroni. Jam Fatër Mosallari nga Kuksi. Kam dhënë, kam thënë një probleme, nuk e kthej përgjigje akoma. Çfarë problemi, zotri? Pra të subvencionin e baktive, ne emën babë që kam. Po pra, po së shpun përgjigje, zotri? Fatër Mosallari. Po, po. Murat. Po pra, di, po nuk është çështje përgjigje, ashtu është rregulli dhe kaq, domethënë. Çam? Po pra. I tillë është rregulli, duhet plotësuar kushtet, numri dhe kaq, nuk është çështje që varet nga përgjigjja jone. Më kupton? Kështu që faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje zoti Gjorgj, se ta fija jam. Urdhë. Kena fol para ditën e shtunë për çfarë? Për shortën
Prandera, Rasima Kshija. Një sekund. Ma thuaj edhe një problemin të zonjës, sa po ta shoh? Prandera... Jo, më thuaj problemin. Puna sigurinë shoqënore që ka pasi aksident në punë, dhe me 2018-en, po? Ka putë 4 gjisha të më thonë, dhe ka ba operacioni, ka në një vit në raport. Ka dënë kemë për 33%, dhe ka përfitu kempin si kemë, si komision. Po? Por nuk i ka taku puna vjetërsis punës. Si mjet e ka të cu vjetërsin. Në fjallë ka banë 19 vjetë në mujnë shtatorë. Mi për nuk e ditë është që banët të këbanët. Ditën e antë morën në fërë. E di, po të sigurime shoqërë, e di se kam folur e kam këtu mesajin. Pa. Të drejtëria e përgjithshme keni shkuar ju? Ja. Në duhet të bëni letër pa tjetër, më ka thënë Zotë Jemini. Atëherë me shku me fotë gojërish? Jo, të bësh letër, skepse të lodhesh, edhe merë përgjigjen për pak ditë, edhe ja qonë me postë, nuk ja qonë fizikisht. Më kupton? Sepse duhet pak... Me shku dokumentat kom dhe që kam apo? Jo, kërkesën që, do më thënë, këtë që më the mua shkruaj në letër. Po, edhe me postë që në një shkruaj. Emrin e zonjë, sa të sinë dhe mbi emrin. Po? Problemin që ke, do më thënë dhe, qëfa ke përfituar vjetërsin që nuk jesh njohur njëhet tani, edhe dërgon me post tek adresa e drejtërisë së përgjithshme të sigurimeve shoqërore në Tiranë. Dhe në momentin që do bësh këtë kërkesë, më na njofto dhe ne. Faleminderit. Faleminderit juve. Te posta? Te posta me... Një filial poste, ku të kesh më afer. Po, në Shkodër në qytet? Në Shkodër. Postën më të afer, qoje në këtë adresë të sigurimeve shoqërore. Të drejtërisë së përgjithshme sigurimeve shoqërore, ëh? Po. Faleminderit, ditë të mbarë për ju. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Gladi. Mirëmëngjes. Mirini. Mirë. Kujtim Veriza nga Mallakasa. Po? Kam një hapë për punë e pensionit, kam marrë një herë në telefon. Si e ke emrin? Kujtim. Në muajin maj. Qa problemi ka Kujtim? U kam punuar me natën, me thënë, 20 vjetë e 5 muaj, dhe kam 33 vjetë. Si e kemi emrin? Veizaj. Edhe kam 33 vjetë edhe 8 muaj. Edhe dilja në pension 50 vjetë. Me gjitha ta nuk dole 50 vjetë, por rritë pensioni 50 vjetë. Edhe ta një që dole në moshën 65, pensioni më bazen 104.000 lekë të vjetra. Në rritë gjusë pensioni. Kam punuar me remontin në toksore. Në këptoj. Nuk jeni i knaqër, do më thëmë. Ja, shumë i pa knaqër. Ku jeni drejtuar për këtë? Urdo? Ku jeni drejtuar për këtë faktën? Po, i bërë në kësjesh drejtëris rajonalit të fjerit, dhe da më kërën përgjigje i kemë bërë regu. Oke, falem derit. Pas kërën bërë përgjigjen. Presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Sëpse, më falë, një sekundë. Sepse kështu ndodhë dhe më thënë, nuk e di, unë e kemi sjaruar dhe rëtjirë dhe po e shohë që e kemi në fakt, për çështjen e pensioneve. Nëse dikush ka pretendime që duhet kishte më shumë para për të marrë, për pensionin, dhe kur nuk është i kënaqur, bën një kërkesë e drejtoria rajonale për rishqyrtim pensioni, është specifike kjo kërkesë. Dhe nëse drejtoria kthen të njëjtë përgjigje, këtu mbaron. Telefonata, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë më ngjes. Mirë më ngjes, zonjë. Si jini, që a kaloni? Mirë. Më falë ka... Ua, po fleta jo zonja tjetër. E njefa të zonjën tjetër, është shoqja jote? Jo, nuk e njof. E njef, dëgjoj edhe njerë. Jo. Tani e njef? Jo, nuk e njof fare, unë atë... E njef o zonjë, e njef, ja dëgjoj e pak tani. Po ja delë të rima. Po, nuk thash kotun që e nje. Ule zëri televizori, zonjë. Ule zëri. Ule fare. Më dëgjo, jam një zonjë nga Dusi. Po. Kam dalë në pension. Kam punuar në naft 27 vite. Po. Dhe kam marë shtesën e statusin naftësarit 51.000 lek në muaj, po. Deri në muajin shtator.
dhe hetori, nëndori kur pensionin, dhe me shullur ajo e naftësarit 30.000 lek. Pse? E kam shtetë një dhije kam qënë, dhe me shullur 30.000 lek. Pse? Nga 30.000 lek shja, më falë, janë zbritur dhe 6.000 lek të tjera, 24.000 lek të gjitha. Dhe ato të arkës e u thash, pse unë e kam në 51.000 lek shtesën, e pan ato në kompjuter, po, tha, në regu e ke marrë deri në shtator më kanë mua. Këto dy muaj nuk e di, tha, do shkosh të sigurimet shoqërore. Kam shkuar të sigurimet shoqërore, dhe aty nuk ishin vetëm një aty djem të sporteli, dhe u thash këtu e kam punën, dhe me vajtën brënda ishte një zonjë tjetër, që meresh me këto të naftave dhe të minjerave. Po, ajo ishte smur, ajo ishte smur me COVID. Dhe më kanë lënë një aftir për të takuar drejtoreshën ditë mërkure. Po. Tani, si esh, më fatë, si esh, tani, regullit pra me ju mora, deri të mërkurën e shumë zotë. Po së shumë, erdi e mërkura, kupton, se duhet parë se që përgjie do japë drejtoresha, më kupton, edhe ne aty do pyesim. Emër si e keni ju zonjë? Ju me atë do lidheni? Si e keni emër, po pa tjetër, si. Leonora Andrea Hanxhari, të babës. Leonora Andrea të babës, Hanxhari, di emrin. Okej. Okay. Dhe nga flisni ju zonjë? Jam nga Durrësi. Okej. Okay. Jam vajzë nga Kuçova. E kuptova. Do pyesim zonja Leonora. Të falenderoj shumë për telefonatën. Megjithatë edhe ju të mërkurën do keni takimin, kështu që besoj një zgjidhje apo sjarim do gjendet për ju. Nuk është vonë mërkura, kështu që e premte sot. Presim telefonatë, alo, përshëndetje. Po. Ule pak zërin e televizorit, lutem. E ula. Super, flisni tani. Kam dy gjëra. Po. E para është gruaja del pensione dhe është ajo 2 mujorshi, siç e dini juve, domethënë kështu që del e shtuar në 2 muaj këtë vit. Po, edhe vitin tjetër del 61 dhe del në janar. Tani në janar vetë pyetën sigurisht më shoqërore dhe më thanë që në mars. Do të dalin në mars. Po. Tani për një muaj tani shtyn 2 muaj direkt apo për tër vitin janë këto 2 muaj tani. S'është jo pra, dëgjoj tani, domethënë nëse kalon viti 2021 për shembull. Po. Kurdo që të dal në janar, në shkurt, në mars, në prill, në korrik, do dal 2 muaj me vonesë secili person. Po, për shembull, nëse e mbush moshën e daljes në pension në mars, po themi, në 1 mars. Po, do dal në maj. Më kupton? Sepse ka kaluar vitin, kupton? Po të ishte në dhjetor është ndryshe, po të ishte në 31 dhjetor për shembull. Po, dalja në pension nuk do shtyhesh me 2 muaj, më kupton? Po. Kështu që në mars do dal. Po, rrofsh, faleminderit. Kam edhe një diçka tjetër. Patjetër. Nga Beradi, ha. Ka 7 vjet i ka filluar për ndërtimet pa leje këtu në Beradi do plisim dhe nuk ka shprishur asnjë barang. Dhe nuk e di, shteti tani. Pra nuk janë shtëpi të mirëfillta. Janë pa leje, janë baranga nëpër pallate, në atë katër anë janë bënë zem, janë me ferrë, me dreqe, me gardë në atë katër anë. Edhe s'ka bërë një prishje të vogël e 7 vjet. Është ka premtuar disa herë kur ka ardhur këtu dhe asnjë gjë s'ka bërë. Pa domenë është bëhet i vetmi qytet në Republikë që nuk është prishur një barang. E kuptova. Mirë, unë falenderoj, përshëndes gjithë mirë, ditë mbar. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Po pra. Më vënuam sot. Alo, përshëndetje. Nuk e di po kam parë shumë se jam me çadër nga jitë. Jam në smun. Si, në zonjë përshëndetje. Përshëndetje, jam Katrina për rishikimin e pensionit. Kam po? Fol një herë ma përpara. Ke bërë kërkesë të drejtorie e sigurimeve? Po, kam bërë 2-3 herë. Qëfar të kam thonë? Dy herë mi kanë shtu nga pak pare. Si ke emrin zonjë? Katrina, Jaku. Edhe njërë? Pabën. Edhe njërë emrin? Katrina. Po? Pen, për e në po. Jaku. Nuk ka, e ke në regull pensioni, zonja Katrina.
Nuk gjova. E ke në regull pensioni, zonjë? Ashtë në regull? Po. Edhe me foto dhe me gjitha. Falemderit, atë herë hoqë një marak shumë falemderit. Kuptoj, falemderit juve, zonjë. Me gjitha të duhet të ndryshoj edhe mënyra e këtipit për gjigjes, sepse na ka ndodhur shpesh që për individ caktuar. Ne kemi thonë publik një sjarim konkret, por nuk në ka të gjuar për shkak se nuk ka qenë në shtëpi, nuk ka patur televizorin të ndezur e tjerë për shumë arsye. Megjithatë, do ta rregullojmë edhe këtë pjesë. Ne presim telefonata. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni, zonjë. Dua të flas me Klodin. Me Klodin jeni. Flisni, zonjë. Do flisni apo jo? Po. Po flisni. Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi, zonjë, alo. Flisni, ju lutem, zonjë, se s'kemi kohë, do kalojmë në reklama dhe do humbim mundësinë për të folur. Alo. Po, zonjë. Klodi. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Si jeni? Jam një zonjë nga Beradi, që kam marrë para 3-4 ditëve. Për çfarë problemi, zonjë? Për çeshjen e atij tensioni rritet. Cili rritet? Se unë kam dalë në 93-shin, në qeshorë të 93-shit, me 60% me 27 vjetë pune. Po. Kurse shoqet e mia, kur u mbyll kombinati në tetor, pas 4 muajve, u mbyll kombinati, atyre u shtuat i pensioni, kurse mua s'më shtuat, plus i morën dhe... Çfarë do thonë të sigurime shoqërore? Çfarë do thonë të sigurime, zonjë? Vajtë në sigurime shoqërore, a ere ishte fluks i madhë dhe nuk të takon ta. Okay. Duhet të shkoni pa tjetër të drejtoria rajonale, zonjë, dhe aty ju sjarojmë për rastet e tila, ju lutem. Ne shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Na ndiqni. Jemi rikthyer në studio në transmetim të Drejt për Drejt. Sot është e premte apo jo Ertil? Dhe do njerë themi që e premte e zezë, sot duhet kemi kujdes e kështu. Po jo gjithmonë e premte e zezë është ka kuptim të keq. Për shembull, në qendrën Teorem Black Friday është një mundësie jashtëzakonshme për të bërë blerje të zgjuara dhe me pak para. Nami po bëhet në fakt në qendrën Teorem në zemër të Tiranës, po ju zgjidhet një tjetër problem, më, nëse keni nevojë, nuk e di, për produkte, për çdo produkt në shtëpinë tuaj, do t'i gjeni në Teoren, mund të shkoni atje dhe për të kompletuar jo vetëm shtëpinë tuaj, por edhe zyrat e biznesit me fare pak lek. Vetëm sot në fakt, këtë të premte me qindra produkte në sektorin e ndriçimit, por jo vetëm, do të jenë në çmim outlet dhe jo pak, deri në 77% ulje. Nxitoni sepse produktet janë të limituara dhe miqtë mi atje, të cilët i përshëndet shumë, do t'ju trajtojnë një mënyrë më të veçantë se sa të tjerët nëse do t'u thoni që vini nga unë, pra vini nga Klodi Karaj. Faleminderit Teoren. Okej. Okay. Jemi rikthyer jemi me telefonata në fakt ora 7:34 minuta deri në orën 8:55 do të qëndrojmë për çdo problem apo shqetësim që keni. Kjo hapësirë është e dedikuar ekskluzivisht vetëm për këtë kategori të personave të cilët duan të bëjnë pjesë e emisionit për të bërë publik problemet e tyre. Një tjetër sjarim, e them, sepse kemi pasur një rast para disa ditësh, unë u investova shumë që kolegët e departamentit të emisionit BOOM ta kontaktonin dhe të merreshin seriozisht me atë rast. Nuk dua ta bëj publike fare tani për momentin, sepse nuk më intereson. Por shikoj çfarë ndodh, domethënë. Në momentin që ju keni një problem të caktuar dhe gazetarët ju marrin, ju hezitoni dhe refuzoni që të flisni për atë problem në publik. Dhe ajo që unë nuk kuptoj është arsyeja se pse. Dhe problemi në fjalë për të cilin personi kishte refuzuar që të fliste ishte vërtet një skandal për të cilin drejtësia në fakt duhet të bëj punë, nëse pretendimi që ka ngritur para disa ditëve është ashtu sikundër deklaroi. Pra, po e them, është rasti i një personi që pretendohet se invalidëve në një fshat dikush u ka marrë para me pretendimin se do t'ja uriste. Po më thonë idiotësia më e madhe nuk ka ku të shkojë domethënë, ëh, që të marrësh lek invalidëve me pretendimin se do të uritesh më pas pagën mujore. Nuk e di domethënë, po asnjë fëmijë nuk e beson. Megjithatë, unë investova që ky rast të publikohej. Por personi refuzoi dhe është e drejta e tij, ne s'mund merremi me rast. Ajo që dua të them është që nëse ju vërtet keni problem dhe gazetarët ju marrin, do të ishte udhës që të flisnit. Ka ardhur koha që ta vrisni frikën dhe s'keni pse të keni frikën askush, nëse keni të drejtë.
Nëse s'keni të drejtë, pastaj mos telefononi fare. Por edhe nëse keni të drejtë, pastaj nuk jeni në dispozicion të gazetarëve, është e njëjta gjë. Më mirë mos telefononi fare. Mos pretendoni që të shkojmë ne në burimin e problemit pa ju. Sepse ju e njihni më mirë dhe bëhet më thjesht pastaj për t'i dhënë rrugë zgjidhje. Megjithatë, secili pastaj është në drejtën e vet, ne nuk është se na prish ndonjë punë, asgjë. Mirë, presim telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Kruti. Po. Unë jam një qytetar nga Kruja, një ish i përsekutuar. Po. Kam filluar të bëj letra deri në 2009-ën dhe i kam harruar dhe ka 5-6 vjet që kam shkuar atje ke Ministria e Financave. Dhe për herë të fundit, një tre herë i kam bërë letra me fjalë, 100 ato letra të gjitha, me akta zhgjimie me gjitha, edhe me numër llogarie dhe me gjitha ata çukatesh dhe i thash atë për herë të fundit i thash, a do të vijnë më këtu në Ministrinë e Financave? Ai zyrtari që isha te zyra më tha, jo, tha tani, tha prit emrin kur dal në gazetë. Emri dol në gazetë një 5-6 herë. Oh. Shkova me marr lekë gjoja, s'ka lekë. Shkova ke Ministria e Financave, ma boni. Po s'ke pse shkon se nëse ke një llogari bankare, lekët kanë në bankë. Gazetat, po si dhe menen sa gazetat. Se gazetat tha gënjejnë. Po thash, po kush ma din mua emrin thash që e nxirrni ju në gazetë. Kush ma din emrin? Apo e nxirrni thash që shitet gazeta. Edhe përfundimisht mbi 5-6 vjet kam që kam rreth 700.000 lekë. E kuptoj, e para ju s'keni pse shkoni fare, sepse nëse keni llogari bankare, lekët kalojnë automatikisht. Megjithatë si e keni emrin ju? Unë kam shkëlqim Shani, unë kam dosja, domethënë, dosja në emër kujdes, në emrin tuaj. Në emrin tim është 18.711. Si e keni emrin dhe një shkëlqim? Shani. Shani. Ah, nga Kruja, dosja 18.711. Ata e kanë dhjerë emrin. Më thuaj edhe emrin e babajt, lutem. Emri i babajt Sabri. Shani apo Shani, ë? Shani, edhe emrin e gjyshit Ramadan. Në gazetë si del emri, shkëlqim Sabri Shani? Shkëlqim Shani, edhe trashëgimtarët e mi që janë. E kuptova. Okej, do pyesun pas emisionit dhe ndoshta nesër të kthej një sqarim, dakor? Ju faleminderit shumë. Edhe juve. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Nga dur si flasim. Po. Me çështjen e legalizimeve kemi probleme. Po. Dhe do më kemi shku 5-6 herë, do dhe të shi para javet, edhe dosja atje qishë në 2006-ën, akoma legalizimin s'kemi marrë. Ka marrë një 2 herë tjera në telefon, po... Kur është bërë aplikimin 2006-ën? Qishë në 2006-ën. Shumë e sigur që do ketë në një problem, se s'ka mësi nga 2006-ën dhe risot mos dalë certifikat e legalizimin. Dhe e mërë, kur është bërë aplikimin që në 2006-ën? Nuri Kasta. Është banesë private? Banesë private. Në tokën e kujtë është ndërtuar? Është përndaksu me ligji 7501. Kuptoj. Po duhet parë toka zotëri se do ketë një problem, se nuk ka mundësi që mos dalë nga 2006 deri sot. Po jo, sipas ligjit, domethënë legalizimi është i lejushëm, legalizimi shtëpisë mund të bëhet, toka pastaj zgjidhet me Patjetër, e di, nuk po ashtu po. Okej, gjithsesi do interesohem për emrin. Faleminderit. Shkojmë telefonat tjetër, mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Si u thënë? Mirë. Që di unë ka një muaj që jam në kuke ju. Po, për çfarë problemi, zotri? Hina në muajin e 7 për pension. Dhe se ke marrë akoma? Akoma e unë dujë përgjigje për ju që me ke thënë që... Si e ke emrin? Po, prisë se mund të kemë dhe përgjigje, mos unë zito, të lutem. Si e ke emrin? Bashkim Rustem Dinaku. Bashkim Dinaku. E mora. Sepse ne në ashtun që s'ka si problem, pra ndaj u qudita. Bore bin që më more. Jo, unë thëmë, që a keni marrë në i përgjigjit, pa duke di që është zvarriti. Shkoj ati vetëm në Sërëbasit. Si e ka babaj dhe njërë bashkim? Rustem. A, po, ja, e kam këtu. Rustem. Po, ja qoj prapë zotit e mini, rastin tuaj. 7 muaj, jo? Hina në muajnë e 7, një fjallë. Që me një qeshorë, kam fillu pensionit. Me 31 maj, jam largu nga burqiza, e kam në tokët të parakoshën. Fitoj me 55 vjeqarë, se kam 12 vjetë e 7 mujnë në tokë, edhe 25 vjetë për... Për i ke bërë dokumentat, ke aplikuar, bashkim? Urdo? Ke aplikuar, i ke bërë dokumentat, them.
Po i kam qu që me datën 24 i kam letrat e postit, 24 qershor i kam dërzu në post. Më ndiqë për pak minuta bashkim. Të marrë bavonë për... Jo, mos merë në telefon vetëm më ndiqë. Në rregull. Dakord, falenderit, përshëndes. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Po. Alo. Po, ule zërin e televizorit. Si se po. Alo. Urdroni. O, këto disi e galove. Mirë. Dhe shë rëtë të bajot për dishka, Allah. Këm pasmoj një gëdi, Allah. A dhe me kësh kryo, dhe s'kisha mundësi me shkryo, dhe të morë në makinem. Unë dhe që unë jam invalid, unë jam i vrabë, kom 300, 3000. A do të shkëj, du të morë në dim ekonomika, e makina fitore, akoma në emrin tim. Në emrin tuaj? Po, akoma, e përdori i gotë, që e ka morë aty nga të zyres, po ato, edhe akoma fitore në emrin tim, e unë do morë në dim ekonomika më dhe aty që ke makinë. Tani ju doni që ta që registroni makinën? Po, oh, okej, okay, kjo, po, ta, që ta heqë për e me ti, nësë shumë makinë, do të mundim e ekonomikën të makina. Nga flisni juve? Nga Tirana. Kur ja u kanë marrë makinën, zotri? Ka 5 vjetë. 5 vjetë? Dhe është akoma në emrin tuaj? Po. Po ku i interesuar për të ndryshuar këtë? Dhe, se më interesuar se s'kam asil letër unë. Si nuk ja asil letër? Të makinës. Po, normal që s'ke, sepse do i kesh pasur në kroskot dhe ta kanë marrë. Po, ma mori policia në rrugë. Duk është të thonë që të kesh letër për ta që registruar, sepse nëse ajo delë në sistem, letrat aty janë dhe... Po, ato e ka mori për mbaruse dhe në këti faktor ligjë në fond drejten. Po, e vati, ajo duhet që registruar, sepse ty nuk të kthejet më makina. Jo, e s'kthejet më e ka përdojë kjetë kush. Po, si e përdojë në emërin tua, jo? Se di si bo letrat, se unë e këm pas në mërë të invalidit... Fa letra, përsa ko është në mërë të e si bën letra dhe e mbanë kështu, po e kapën mirë, se kapën e do pjo shansë. Së di, e ndosha dhe i 5 letra, se s'ka dhe, se unë pas bën ndosha me noter vartë, e këm pas firmoz aty. Që, shiko, përsa ko del në mërën tëndë? Po, në mërë tim del, se unë fora ma të, ta më qëfë se del, sa këndi mërë këmike, prap makina, ta më sa shurkot, ma mi tha i kështë registroje, ta, edhe tha që bëjmë aplikimin, unë nuk e di qatë bëjtë është i valoj. Ti do lësh numrin e telefonit të regjia jonë publik, dakord? Edhe po, do të kontaktoj patjetër një gazetar pas emisionit. A që ta heq, do të s'kam mundësi me lëviz vallaj. Lëre numrin e telefonit të regjia dhe do të kontaktoj gazetarin, do t'i them unë pas emisionit, dakord? Faleminderit. E marrim numrin dhe presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. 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 Jam një banore pas Kuqënd. Po. Kemi aplikuar që në vitin 2006 për legalizimin dhe nuk kemi marrë si në gjohë, e shkojmë interesohëm, i pyshim atje, do t'i bëjmë. S'na kanë bo fare. Kur keni aplikuar? Në 2006. Duhet të sjerojnë atje se ka problem pa tjetër, zonjë, nga 2006 dhe risot është pa mundur mos legalizohen. Po shkojmë pyshim atje se i kam mra, pa nuk o se kam nejtë dhe do t'i bëjmë vetë në telefon. Në tokën e kujtë? Dhe i të shirë atë gjë. Në tokën e kujtë keni ndrytuar, zonjë? Në shtetë. Po, bra. Në emër kujt është bërë aplikimi? Bashkim Xhevit Hoxha. Lore dhe i numër telefoni. Lore numër telefoni, po dhe lështë regjia, jo tek, jo në publik. Po, falimderit. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Telefonat a mirëmëngjes? Kemi telefonat dhe rëtil? Flisni ju lutem, përshëndetje. Hera e fundit, alo, mirëmëngjes. E mbyllim. Ne shkojmë telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-2024. Ora 7:45 minuta jemi në pjesën e dytë të emisionit Ora juaj. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Plodi. Urdhoni. Pa mamë çfarë nuk e kuptoj me këto drejt shkollash më burr. Online, 3 ditë këtu, 2 ditë atje, në e katarnosë, ka në majtë, në e kanë boka trutë, lëmsh. Lërë, mos e pytë, një të merë është. Për gjithje, vetë, një situatë shumë e rënduar është për gjithë në vagjë, vetëm për kalamaj. Po, pra, po, o shkollë, ose online, sepse shumë nuk mund të, se nuk e di, a kanë gjithë kalamaj telefonusit, në basë e nuk kanë i kanë të rritur, po, unë për vete e kam të jalin 10 vjetë,
2 ditë do e qosh, 3 ditë nuk do e qosh, e ke i denë qa qa lëmë që sepse, ndakor, kalamajt nuk janë bartës, prindri që i shëgjërojnë, po, mund të të më thënë ta transmitoj. Po, ose bëjë online, ose në shkollë. Po, bra. Por, nuk e ti, në kanë shashtisur ka trupë. Përshëndesë, falënderit për telefonat. Presim tjetërën, mirëmëngjes. Lodi, po, mirëmëngjes. Jam një banon nga Mallakastra. Po. Dhe kam bler një godinë në 93 ku ka dalë ligji që ishte në truamin, kam bërë të gjitha dokumentat dhe e përfitova me që ishte prona ime. Mhm. Dhe mbasi e kam bler të gjitha detyrimet, të gjitha dokumentet i kam bërë. Dhe nga jo ditë e 93-shit dhe dhe më sot unë nuk kam marrë certifikatë e pronësisë sepse më thonë në kohë që ke bërë aksidere nuk ka pas avokat. Dhe, çfarë zgjidhje japin tani? Shtrenguar, okej. Okay. Presim telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Kodi. Mirëmëngjesi. Urime për emisionin. Shumë falenderit. Jam një banor këtu në Mill Bathore, në zonën e sanatoriumit. Kam bërë dhe deklarimin që në 2006 për legalizim. Mm-hmm. Tokën e kam me certifikat pronësie. Nuk vjen kusht që bëj legalizimet. Kam qenë deher. Si nuk vjen? Keni aplikuar apo nuk keni aplikuar? Kam aplikuar. Qëfar kam thënë kur ke shkuar për të pyetur? Prej të radhen, kur dhe radha, jemi këtu, jemi atje, se marrë me shumë. Në emër ku të shë bërë aplikimi? Por në kërëti? Aplikimi në emër ku të shë bërë? Shkëndar Disha. Në mentim. Një problem do ketë pa tjetër, se nga 2006, me gjithë ato të pyësim se qëfar problemi do ketë. Po deshe numër i telefonit të japë. Ma jep numër i telefonit. 068 29 po 56 po 298 68-29, 56-298 po. Faleminderit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Po. Klodit mora një herë dhe më mbyll telefoni. Po, më thuaj. Një nuk u mbyllur, Alina, se si du mbyll? Kam në 93-shin, si pas ligjit po, në fuqia. Po, mirë, si, e kuptova, po si zgjidhet tani, me që se thonë që nuk ka pasur avokat, çfarë zgjidhje ju kanë dhënë tani? Nuk ka pas noter atëre që të desh aksidje dhe tashi nuk e di se si... Pse më pengojnë të, unë si do bëhet tashi? Po pra, pikërisht pra, do më thonë, në momentin kur kanë thonë që nuk ka pasur noter në atë kohë, pyetja tjetër që vjen, po ti isha unë, thoja po mirë tani si i bëhet, ti e ke bërë këtë pyetje, çfarë sjarimi ke marrë? Zotëri. Alo. Shtërguar prap? Flisni zotëri. Andri, keni probleme telefoni, kërkoj ndjes. Telefononi ditë tjetër. Alo, përshëndetje. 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 Jo, më bedini nga Durrësi. Dhe që përgjigje, të dilë unë, o, e zjetët nuk e zjetët, dhe i përgjigje. Këku do që nga Elbasoni më bindë Durrës, o, për një mërdatë, asë i dojë përgjigje, ti... Pi një kafe, Abedin, dhe qetëso, Abedin, të lutëm, se së të kam asë një borë gjithashur. Kam pyetur shumë herë për ty, ma dje më shumë se çdo pyetje për veten time, kështu që qetëso, se nuk kemi institucion shtetëror ne që na hakërresh në këtë mënyrë. Shko zgjidhet e institucionit. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes, telefonata. Alo, mirëmëngjes. Kemi? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Ripqe. Po ku jeti më? Po ku të je, po, por i dhe jetë. Unë, ato, tashti, ja kemi lënë smundjes, shërojt jezit, pasaj të fillojmë nga avazit. Po, mirë. Unë të përshëndes njerët. Falinderit. Familiarisht e gjithë popullit shqiptarë, që jeni në televizionit, jo për hipokrizi, se si jam hipokrinë në natyra, po një gjithë që e meritoni plësisht, edhe me kem tokë, me dëshirë të madhe për të shpëtuar shqiptarët në këto të këtetërët e tyre. Me një gjë, kam një sugjerim. Liti 7501 për rrët njëzit. Ky është liti fatëm keq, që shqiptarët jo e legalizoj, jo tokën, jo prallë me mbretë.
kjo tokat e i Zotit. Në kone zogot, në qovë se ti nuk e bëjnë, nuk e pagoj edhe 10%, 1% nuk e di se kanë gjera tere, se ti s'ke të fare, o kam që një vogër, do të qo një detyrime, mos kishe para, do të qo një lesh, do të qo një mish, dhe në qovë se ti nuk e pëtësër e tete, kome s'ko të e për e ti, dhe kjo e zezame të partë, ta shi ti, unë kam patur plit në mejkë, kanë ardhë, kjo një ekonomi shumë të mirë, po bënë të pasur, shana muarë dhe jam qëta qiko më këti reforme e tjene, punë e tyre, ligjet atë në fuqi, por paguarim ato tatimet, shu që tari toka u ka më jetë kërë njerë are, tje vetëm shate ka dhe 7.5 e shto ka ime, thotë, unë ka pleme përjetë, shu që, kjo, Da e them, pra e kupton kjo çështje e legalizimeve, jo nga 2006, jo nga 2005, 2003, ka shumë probleme aty që nuk... Kjo, me gjitha kjo, nuk ka asnjë problem. Problemi është në zyrës e registrimit të pasurit, paluqive dhe aluizmit, që në që shabon të tapije edhe a ju artaljame që përgjëveri njëve shumë se është njeri që ka dhe okay. shumë Shqipërisë. Duhet të ndërpresim telefonatë. Faleminderit, jo, Petri. Jo, pa tjetër që duhet të ndërpres, sigurisht. Unë nuk, hipokrizi nuk e duroj dot. E përmendë vetë si term, po nuk e duroj dot hipokrizin. E përkthelni, kë përkthelim ne? Për çfarë? Së që ta thuash atë, du ta kesh menduar për para, dhe ti ke menduar pa tjetër për para. Ne nuk përkëdhelim njëris, nuk kemi as të brisht, as të... Për qatë, se në të shkuptim e përkëdhelim. Se fakti që kam falendëruar unë publikisht, që më kanë dimuar të zgjaroj njërzit, kam falendëruar me qindra herë dhe Ali Eminin unë, për shumë. Qatë më thonë që përkëdhelim? Edhe nuk e di kush më ka dërguar mesaj në shërbim të të emisionit, kjo nuk është përkëdhelje, Petrit. Kështu që me gjithë respektin, faleminderit për telefonatën. Presim tjetrën, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhoni. Si, jeni mirë. Mirëmëngjes. Jam i qytetar në Vlora. Një ish punoni snafe, 72 vjeç, kam aplikuar në bazë daljes e vendimit pra të shtetën e shpërbimit të natës, më kanë sallatu deri në shtetë deri para një javë. Para një javë, për shumë, më dhanë 28 vite më njohën, kur unë aktualisht kam gjithë në 20 vite, në një vënd pune, në një gjithë në dërmarje. Edhe tani, nuk di qarë bëhet, nuk më jetë mjeri për gjithë fare, kërkoj gjithë në dimë në tënë dhe në. Si e keni emër një, keni telefonuar e tjetër? Kam, po, kam të duar, po një herë kam, po kam kapër, nuk po kam kapër do, të janë fotës e dy të rejtë. Si e keni emër, si e keni? Bardhul. Dhe ku je drejtuar për këtë problem për të marrë zgjidhje, Bardhul? Po, në këtë, në Vlorë, në siguracionet të Vlorës. Çfarë përgjigje kanë dhënë? Kam aplikuar dhe një letër, kam dërguar në atë institutin në sigurinë në qeverisë në gjithë Tiranë. Një kërkesë, që kam çuar dokumentacionin, dhe kanë të gjitha dokumentacionet, që më 2011 kanë marrë pensionin, kanë të gjitha letrat, gjetërsi dhe të gjitha. Do pyesim për rastin tuaj, Bardhul. Dakord? Falenderoj shumë për telefonatën, presim tjetrën, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Klodin, me Klodin pasë. Si? Me Klodin kam më si të flasë. Po, po, bashkë jemi, zotri, flisni. Kam një avë. Më thuaj. Të gruas, ka një vit e të kempit, të gurime nuk o për fisë një dotë për një vit, edhe ka lodi në asaj sociali, si mund të e sjaroni? Si, si, nuk e kuptova mirë, nga kempin në... edhe njerë. Groja, ja dha Tirana kempin, edhe kurse në sigurime për një vit nuk e fitoni kempin, edhe e kaluan në sigurime të qërore, si, në pasë sociale. Si për një vit, nuk e kuptoj, si për një vit, pse? Beri një vit që ka marrë karta, dokumentat. Dhe nuk e ka fituar kempin, ka dalë në asistencë. Nuk e ka fituar, po, po. Për një vit e umbi. Po tako, po s'kepi qaj bëm, nëse ligje thot ashtu, mirë që pas ka marrë asistencën të paktën. Po, kur janë atje, kemi shpesh zikurit dolce, s'ka mund të s'kavje për gjithja, kur mund të fillojë? Zotri, përsa ko është në asistencën, nuk mund t'i marrë të dyja dhe kempin dhe asistencën? Jo, jo, nuk jo përfitovi, në kupto, nuk jo përfitovi për gjithit kempin. Po pra, edhe doli në asistencën, tani qëfar kërkoni? Po, Ta shi këkon të kemi që i statori i ka në dëgoar dosë ajo dretoria e dhe së po në avjen përgjigja.
Aha, do më thonë keni aplikuar, keni shuar të kempi e prorë. Po këtë më thuaj pra, si e ka emrin zonja? Anila Demolli. Anila Devolli apo Demolli? Demolli. Dhe flisni nga Korça? Nga Korça, po. Okej. Të interesohemi, në djenin time dosjet janë ende në shqyrtim, sepse pati një fluks të konsiderueshëm, për shkak edhe të pandemis, me gjitha të, do interesohemi dhe për sigurit. Fa një dërojë për telefonat. Po, më të nga trojë gjimbrin Demolli. Jo, pra jo, ma thej, pra ndaj të pyta dy herë. E pra Demolli, jo Demolli, Demolli. Demolli pra me më, si Molla. Po, Demolli. Si Molla e Korçës. Po, bravo. Përshëndes, falenderit. Presin telefonatën tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes. Ju kam marrë për një 5 ditët për problemin e lekve që kam sjellë të ndjerën që ka Greqia. E di, e kam përcjellë rastin tënd. Nuk më kanë marrë gazetarë. Ja të ta vërtetoj. Nuk po marrë do të... Mund të më ndihmoni se nuk po i marrë do të lek ka gati një vit. 68-34-91-719. Po. Jam i saktë? Nga Pogradeci? Po, nga Pogradeci. Po nuk të kam marrë gazetarët, asë për të të pyetur për problemin? Jo, nuk më kanë marrë fare. Edhe një numër, 068-34-91-719. Po, i saktë. Shumë e çuditshme. Po mirë, më lërë kohë të flasë me gazetarët. Unë kam përcjellë që në datën... jo që në datën, një ditë me vonesë të martën. Nuk më kanë marrë. Rastin tënë. Të flasë pas emision. Ju lutem kërkoj ndihmë se nuk për gjithë do të kam dërguar dy të letër të kinë. Nëse nuk do të telefonojnë nga zetarit të, do të përcjell në Korçë, rastin tënë. Dakor? Faleminderit. Edhe juve faleminderit. Shkojmë në publicitet ndërkohë, kthehemi pas pak në pjesën e tretë të emisionit. Jemi rikthyer në studio në pjesën e tretë, ora 82 minuta vjen komunikimi qytetar 04-2344-720 dhe 069-670-24. Deri në orën 8:55 minuta ju mund shkruani në Facebook në faqen e emisionit Ora Juaj dhe në Instagramin tim Klodi Karaj. Alo, përshëndetje. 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 Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Urime për emisionin. Faleminderit. Unë doja të di një gjë të vogël. Unë kam bënë një pikë për shpinë. Edhe në asnjë lloj përgjigje. Për shtëpinë çfarë, se kaq sa më thua? Po ndërtesë që kam, e kam tokën time, me tapije me çdo gjë. Nuk është legalizuar. Jo. Pse? Pse më? Shkoni te kadastra, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, sepse në çdo rast e ka një problem, më besoni për këtë. Po, përshëndetje, po tani. Një mesfar që më regjona më bëdhe pratë. Së së qëtë në sati ke ju, më të gjona e bëllë. Më falë, po, pëse nuk fletë pak më me etiko, zonjë? Do t'a ullësh pak zërje televizorit? Zonjë? Alo? Pëse nuk fletë? Bo. O, zonjë, do flisni apo jo? Alo? Mere që kësjaroj më vete dhe fute prapë në linjë. Dakor? Presin telefonat, alo, përshëndetje. Alo, në dhe mirë qëftë. Si e ma? Një shqipë kom. Ja, si më shef? Ha, që më shef, shqipë më mirë. Që bëhet? Mirë, tonë mirë, shlenën. Bëqe. Në regull Shkodra. Në regull, Shkodra është dashuri më vete. Po. Isha në po pjeshije, në ashtu dhe tujt, me zonë në i kapë. Me rrë rrjet. Lërë tani, mësë të kujto krabi, se po dine i mesaj përste. Po të jetë, gjojtë me zonë. Hajtë ju i zoti. Gjithë mirët, falimderit. Po të javë të marë, qala. Edhe juve, qao. Presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo. Alo, ku shjeni? Po, ku shjeni ju, se ju morët. Unë duhet të marrë Ora News, më e kam rënë gabim? Jo, nuk i kërë rënë gabim. Nuk i kërë rënë gabim, zotri. Po, se kërkoj Ora News për me. Po, nuk i kërë rënë gabim, pra, flisni. Në regull, po, pra.
Po flisni. Alo, me Klodin direkta? Po, direkt me Klodin. Po, po, na falni, përshëndetje Klodin. Nuk ka gjë fare. Po, ju mora thjesht për një urim, thjesht për përshëndetje, jeni televizioni më i mirë. Shumë falenderit. Kështu që ju uroj shëndet e mbarësi komplet stafit Ora News. Faleminderit shumë. Nga Lucia ju telefonova? Si? Nga Lucia ju telefonova. E kisha një dyshim në fakt. Administrative krutje, po? E kisha një dyshim, po, nëse. Po, po, hajtë, shëndet. Gjithë mirat, faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Ja. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju kam marrë dhe një herë tjetër për çështjen e legalizimeve. Mhm. Kemi shtesë kati. Kemi aplikuar që në 2013. E di, do të dalë me vendim, ajo, duhet pritur vendimi për të legalizuar. Po, që kam probleme, kam shtëpi me dokumenta, më tokë. Po, për shtesat, është kjo, zonj. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotë. Përshëndetje. Jam nga Lushnja, ju, shqetësoj. Po? Nëse mundeni, mund të më ndihmoni? Nëse do na thoni problemin, ta shohim. Po, kam bërë një ndërhyrje në zemër. Po? Para një viti. Mhm. Dhe nuk kam marr as këmbë, as ndonjë ndihmë, as diçka. Po, keni aplikuar? Alo? Nuk e di nëse parashikohet për rastet e tilla. Po, kam aplikuar rund, i kam dy letra që në fund të shkurtit, pasta që lojtë qëra pandemia, dhe nuk më kam prurë përgjigje akoma. Alo, më gjo? Të të gjoj, ndo më thonë nuk kanë këthyrë përgjigje, po ta kanë këthyrë negative? Jo, nuk më kanë këthyrë përgjigje, ty e këtë qëndrës këtu ku i ndylla letrat, edhe më thamë që nuk digje, vetë atje pyesa i më duar për pjesë supët, më falni për shprejen. A kuptova, emrin si e keni ju? Unë që u e Merita Ndoni. Po, Andoni, e? Urdra? Andoni, apo Ndoni? Ndoni, me ne. Merita Ndoni, e? Po. Nga Lushnja. Qendra administrative Ldivja, ku unë... A kuptova, okej. Po me që se më thënë Lushnjë, fillim, rëndaj. Po, nga Lushnja... Okej, okay. Mirë, të falenderoj. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëroni, zonjë. Jam një pensioniste, nga Fieri. O? I Zharzës. Jo nga Fieri, nga Zharza e Fierit. Po, pra, jo nga Fieri, Zharzës. Edhe kam një problem për pensionin. Kam... 3 vjet e pensuaj, edhe 2 vjet i bleva, edhe më ka dalë pensioni që sharat, nuk më vjen dorë që të them. 36.000 lekë të vjetra. 36.000 lekë pension? 36. Po që shkje? Edhe me ato shtesa tani, 26.000 lekë marë. Po prap, pak është. Tani ka... Kam patur shumë probleme, kam vajtur në këto sisteme shoqërore, nuk më ka siguruar njëherë, nuk më ka siguruar. Emri si e keni ju, zonjë? Lumturi Telman Balla. Edhe njërë Lumturi kush? Telman Balla. Balla. Baha, baha, ja. Baha? Më kupto? Bi emrin Baha. Bi emrin Baha. Baha, pra. Po. Okej. Okay. Të lutem Klodi, do më skjerosh një çikë se jam këtu në pension. Po të pyesim zonjë, të pyesim. Sa kur keni dalë pensioni, sa vite keni? Në 2014. Po nga 2014 deri sot nuk keni bërë ndonjë kërkesë për rishfrytim pensioni ose të paktën për të ditur nëse është llogaritur apo jo? Ka vajtur Klodi, ka vajtur. Dhe çfarë kanë thënë? Ka skjeruar njëri. Jo, ato lekë i kanë dhenë asajta unë të zyrës aty të pensionit, i kanë dhëmër ajo. Sa vite pun keni uzoj me sigurime? 13 vitë e 5 muaj i kisha të mija. Ku keni punuar, zonjë? Kam punuar në blikëtori i të lopët. Mm-hmm. Edhe 2 vjetë i bleva mëra 15 vjetë e 5 muaj. Po, nuk është në një... E këptoj, me gjithatë nuk besojt këtë në një gabim, por për siguri do të interesohemi. Nuk e di, zonjë. Jam këshumë.
jam shumë të sto, nuk e di. Po s'keni pse një tension, se nuk keni vite zonë, prandaj. Jam me 36.000 lekë, unë... Po pra, po, po, nuk ke... Nuk po dani për ilaqet e mija, së mund po pra, zonë, po. Sektori ku keni punuar dhe vitet, pak do të nxjerrin pensionin, megjithatë do pyesim. Faleminderit për telefonatën tuaj, ne presim të radhës. Mirëmëngjes. Ç'kam paguar ajo gruaja? Alo. Alo, përshëndetje. Alo. Do flisni apo jo, përshëndetje? Dalore. Si dale, fol. Alo. Alo. Do flisni apo jo? Si ka dalë? Ka dalë, mos si nuk ka dalë. Si s'kam baruar ajo. S'kam baruar akoma të televizori jo, se ne kemi për cilë. Alo. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Thasim nga Durrësi. Po. Para një jave, kemi bërë një muhabet para 10 ditë për një problem me pronësinë në Skraparë dhe ne jemi banu shtu në Durrës. Çfarë problemi? Për një takim me tja me gazetarë të në Durrës. Më thuaj problemi, ma përsërit. Mund të të najkryni këtë porosi? Më thuaj problemi, ma përsërit. Urdo? Më thuaj problemi, the ma përsërit. Problem pronësie kjo për... I kemi certifikatat këtu dhe nuk arrim do të bëjmë proces gjyqi. Është në gjyqë që çështja? Mund të ndërhyjmë, faleminderit zotri. Është në proces gjyqësor dhe procesi gjyqësor nuk mund të ndërhyjmë palët e drejta. Përveç jush dhe gjyqit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, o Korça. Në me gjithë, bar i shala. Bar i shala. Të tërë, po të përshëndetje. Se jesë po, jetë jali. Të shkëputet prapë zëri. Po jo, hajde sa vla ke zemi atë finishim. Jo, nuk thash nuk e ke high definition, thjesht të shkëputet dhe kur shkëputet kjo nuk e bën jo high definition. Po kur si shkona. Do të thonë mund të jetë figura high definition për shkak, po kur shkëputet kjo nuk e. Prapë ti u mbetet, si? Të tërë të uroj në shëndet dhe jetë të gjatë. Po ti çdo më urosh. Unë do të uroj atë Indri, nga Kloti në Klorti. O, bo, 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 bo. Lëre se po më shkruan... Kush do të shkruan? Ja, më shkruan dikush tani, po e tha dhe njërë Klojdi ju, një avë me këtë do meret pas taj, ja i që do më shkruaj tani. Ma se shkruan e njërë i ka gjendje civile, mo? Po jo, mo jo, së gjendje civiles... është këtu, është gjendje informacion. është në televizion. Ja, ja, urdo, nuk edhe thot, nuk të shkruaj, thot. A i që thashu do më shkruaj, tani thot, nuk të shkruaj. Në okej, kur fillon mbledhja. Falenderi se gjatë gjithë ditë sot koridoreve, këte emër dhe da dëgjoj shpesh, kështu që e kam pesh qesh nga ty, sot, thot. Nga uek? E, nga ty, nga mua. Nga mua e kjo. Jeni shumë miri u Korçarët. Korçarët dhe Shkodranët jeni shumë miri. A jemi? Jeni dhe punëtor, po ashtu? Po, të tëra i keni. Të tëra i keni, e. Edhe i përta i bëjmë. Qar i bëni, mo? Pasër mane e bëjmë. Qa bëni edhe një? Qa e rejtë të divri. Si, si? Ato petkat. Petkat? Ato rosisat. E, po lërë tani se... Apo nuk hanë më gjes tani ato? Ato spesket më gjizë. O, po, po. E, jo, jo, po thuaj e ta mamë, ca me zeçka. E me zeçka. Po, unë do të ndimoj të jo. Po, minë të është, është edhe mbosha. Po, edhe këta të lushjës nuk janë keqë, e? Jo, jo, po, me neve nuk hajnë, jo. Si nuk hajnë? Nuk hajnë me ju këshu, nuk hajnë një tavolina, po nuk... Jo, jo, unë në gatimi të venë në gjareve, ta ditë e se nga jugu, nuk ishka mi shkëja. Nga juglindja? Nga juglindja, pas... Me një qikë borë, me ca me zeçka, me një rakiçkë. Po, me qikë, me qishë klasë. I papar. Të falenderoj, të falenderoj. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Klati, përshëndetje, të alo. Përshëndetje. Të përshëndetje shumë, urime për emisionin, bëgju si ju i revut jam nga Elbasani u marë. Po. Shqetësim a që masë, s'ka ku të vejme, është një periur 23 vjeçare gati, problem pronësie. Me gjitha dokumentacione dhe rregullta që janë dorëzuar tek agjencia e kthimit të pronave dhe komisionit të pronave, ke parasysh vojtur e stërvojtur gjithë këto vite, asnjë gjë nga
Agjencia e Krimit Pronave. Tani ka kaluar tek trajtimi. Ju lutem, presh ndihmën tuaj, çfarë mund bësh, si mund bëhet? Po çfarë faze jeni? Çfarë keni aplikuar ju? Të gjitha për krim komshin pronash, kanë pronat e gjyqit. Më duket se është mos gaboj është dosja 96 është mos gaboj apo jo? Jo, Klodi, 107... Jo, e kuptova. Jo, pra jo. 1207 dhe 1208. Po, pra, po, kjo është... Kjo është numri do... Po, më dëgjo, pra, tani. Kjo është numri dosis, po, më po them viti është 96-ta. E, po, 96-ta. Po, pra, e mbaj mënd, pra, ndaj po them, e kisha për vitin, jo për numri e dosis. Mirë po, Klodi, të kërkoj dhe ndjes, e shumë i sakt, por, numrin e dosis e ta kam rënë gabim. Janë 1207 dhe 1208. Më lë numrin e telefonit se me numër dosi, më lë një numër telefoni. Viti 96, ju lutem. 96 në di se mbaj mund që kemi folur, zotri, dhe 96 kam baruar si procesu, nuk e di se pse nuk... Më për të më vërë po, po, unë kam marrë se agjensia e këthimit dhe komisimit pronave, më thanë që ka kalote trajtimi. Ma i pak numrin e telefonit, të lutem, 06? 068? Po. 56, po? 95, 324. 324, atëherë edhe një detaj, ju keni, si keni pranuar... Ali Ferko, një mi korrigjojnë që kënë numër e... Nuk më duhet. Protokollit, lutem. Po nuk më duhet, s'ka gjë, na mjafto numër telefonin dhe ime. Në rregull, janë 1206, 1207. Atëherë. Gjithë e si kloni të lutem, një sekund, më dëgjon apo jo? Të dëgjoj. Atëherë, ju si keni planuar që të bëhet kompensimi? Keni planuar 20%, keni planuar t'ju kthehet toka diku tjetër me lek? Si mas ligjit. E di, po si keni planuar ju? Se ligji ka shumë hapësira. Po kemi planuar dhe komensim, çfarë na thonë, dhe komensim dhe atë 20%. Mirë, po konkretisht kemi marrë si gjë. Dhe më sot që flasim bashkë. Do t'ja japë gazetarit numrin e telefonit sa po të mbaroj programin. Të lutem, Klodi, të lutem. Të falenderoj. Jo. E kuptova, për që t'ju lëm hapësirë dhe të tjerë, për, se për një gjë që kuptohet thelbi, më pas nuk është më nevoja për ta vazhduar. Presim telefonat tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Jam një qytetar nga Korça, jetoj në Greqi. Po? Dhe kam ardhur tani këtu në Shqipëri dhe dua të marr certifikat, nuk më japin certifikat, sepse gjendjen civile më kanë kaluar në Kashar të Tiranës. Ku jeton ju? Në Korç, mollaj në Korç. Po pse kanë kaluar në Kashar, çfarë ju lidh? Po, nuk kisha patur para 2 viteve një shtëpi atje. Atëherë, nuk e di. Zgjidhet brenda 5 orëve ky problemi juaj. Po. Sepse ka ndodhur një nuk e di, një hamulli, le të themi, në sistem dhe për ata cilët nuk kanë pasur adresa të sakta dhe kanë pasur diku një tjetër vend banim, sistemi ka çuar automatikisht në rastin konkret në Kasharm, kupton? Dhe me dokumentin e shtëpisë që ju keni në Korçë, më thëjë, apo jo? Po. Dhe me një kartë identiteti, shkon tek gjendja civile, bën një aplikim për një minutë dhe brenda ditës të kthehet në gjendja civile në Korçë. E para, e dyta kjo. Nëse të duhet certifikatë dhe thjesht, për cilin institucion të duhet certifikata? Po më duhet për në Greqi. Për në Greqi, nuk e din, më duke se nuk e njojnë për mesi Elbenia, sepse mund të marrësh nga Elbenia certifikatën. Po. Më kupton? Por me gjitha të kjo bëhet brenda ditës kalimi i vendbanimit nga Kashari në rasin konkret në Korçë apo njësinë administrative ku i aty në zonë. Me dokumentin e shtëpisë dhe një kartë identiteti, më kupton? Dhe brenda ditës kalon automatikisht pastaj dhe jeni vendbanimin në Korçë. Faleminderit. Dhe është pa lek. Po. Dakor? Faleminderit. Që diku nga ora 9:10 shkoni gjendje civile dhe mbaroni punën brenda ditës. Po, s'kam aty tani për tani brenda jam. Çu si ka, mund shkojë edhe dikush nga familja juaj, nuk është të thënë shkoni ju. Po, patjetër. Po, faleminderit. Gjithmirat, faleminderit juve. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonj. Kam një problem. Po. Problem t'i themi dhe një se është krijuar kotë. Në ndorë të 2018-ës bleva një shtëpi në Durrës në plazh. Dhe gjatë kësaj kohë, unë bleva në përmjet një agjensie në këto që imobilaret. Në kohë që e mora shtëpinë e këtheva në emrin tim, kërkova, aplikova që të më këthesh
edhe ujë edhe drinat në emrin tim. Ujë më kësye, në thënë libreza po, po, e ujës. Po, kontrata. Po. Drinat jo. Energjia, kam 2 vjetë. Pse? Mos ka ndo një faturë të papaguar, apo jo? Jo, nuk ka, se atere? Zotria që kishte shtëpin, e kishte të pezulluar. Dhe unë, agjensia, mi lidi dhe dritat dhe ujë, normalisht. Mi lidhen ata. Dhe unë, në datën 12 djetorë, po të 2018, në basi mora certifikat në pronsis, në emërin tim, vajta aplikova në osha e, në një agjensi që më ta, në sa që aplikova. Aplikova për, për të këthyër nga emëri ish, pronarit e kemëri. Po, dhe që ndonë? Që nga jo dit, po. Në thanë, hajde në basë viti 3, sepse është viti 3, dhe vajta. Kam vajtu mbi 20 herë, dhe nuk më kësehet, nuk më del libreza në emërin tim. Ju jeni Durrës, ha? Unë jetoj në Tiranë, bu këtë shpi e kam në Durrës. Në plazhë. Ja, kuptoj. Do më thonë, ju nuk, vajtu... nuk e dini sepse nuk ja u kthej, në? Në ju ka përnjë. Në asin shpjegim. Vete atje kërë agjensia mbi 20 herë të vajtura, dhe i thash herë në fundit që nuk po vim me, bërni qatë të doni. Tani unë kërkoj të paguaj energjinë që, që djegë, kam 2 vjetë që e, jetoj, përshamu. Zonjë, ju lutem, lini një numër kontakt. Zonjë, numër telefonin da lini pak të regjia, ju lutem, jo në publik, dakord? Po. Falenderit. Falenderit. Shkoj me telefonatën tjetër, më mëgjes. Alo, përshëndetje. Telefonata, më mëgjes. Klodi. Po. Klodi. Po, urdhoni. Po, ju... Po, ju marrë nga Italia. Po. E, jam nga Durrësi. Flisni, zotë. Kam dalë, kam punu 26 vjetë. Zotë, e kam fillu punë, e kam fillu punë 14 vjetë dhe kam dalë 60 vjetë. Po. Në atë kohë që është drejtoria e portit. Po. Faktikisht isha në flotë. Po. Në 59-ën u kryu drejtoria flotës dhe kantierit dhe ta, ndërsa unë ngella me drejtorin e portit. Më dilë të problemi, të lutem, zotëri. Po? Kur dolem pension, dolem në 2200 dolem pension, me doli pensionit 26 vjetë, 68.500 lekë. 68.000 lekë? Po 68.000 doli në 2200. Po pse ka shpak? Nuk e ditës, një ko, nga 74 derin në kone demokracis, e kisha rogën 6500 lekë. Po mirë, mujt, a keni bërë kërkesë të sigurime shoqërore, keni folu zotri për këtë rast? Atëherë, një gjohë, unë patë një fatkeqësi ti, Klodi, sepse kur dolem në pension, mu më smu gruja, edhe erdha mënyra gjendje në Itali. Unë i lash dokumentat të bëm atje, më njoftun që të ka dalë pensioni kaq. Unë eta 2 vjetë pashku në Shqipni. Kur shkova në Shqipni, unë rastësisht ke shpia, kështë darë fatyrë kepi ke stacioni Shijakut, u lidha në telefon më atë, ja shpjegove i sa shukshu, më tha mu më tha një gjo, tha, nuk për të tham për në gjo, pa aj sa të ka darë tje hansh në zemër të mirë, tha, po ti ke bo një gabim, tha, duke pas 26 vjetë punë, tha, sa ko para, tha, ke darë 60 vjetë, tha, që 3 muj para, e shikon, tha, ju, tha, jeni kotë fare, tha, po i sa, nuk të pyta për kotë, po për qërë, po tha, së mora për këtë dhe që, të betoham, e Klodi, të betoham. Nuk e vëndyshi. Ne, se ma, si profundim, u jam mjë dhe telefoni, thash për e më nëherë shumë, e kupa. Po, pra, si e ke emri, ju zotëri, që mos zgjatemi u me këtë situatë? Lulzim Hamdi Osmani. Lulzim apo lullëzim? Lulzim, jo me... Okej, lulzim? Hamdi, lulzim. Po, pra, po e të gjova, Hamdi? Hamdi Osmani. Osmani. Do pyesim ne të sigurime shoqërore Lulzim. Dijon, unë të njek shumë, që se ka fillu kja pandemija, unë vetëm kë ju e maj... Shumë falemderit. E maj televizorit. Shumë falemderit.
E thash kot të shumë pa marrë reklamë. Mirë bore, do e përcjellë emrin tuaj në sigurime shoqërore dhe do të kur ta kem përgjigjen. Një gjë që kot për kuriozitet. Po. Para 4 vjetëve i bënë një kërkesë drejtoreshës të sigurimit shoqënore të Durrës, e kam lla për shkisë. Po, morë përgjigje? Atëherë një gjatë kështë. Vetëm pak shpejt të lutëm se s'kemi shumë kohë, ha? Po, ma një gjoj gjithate në famosa hikëse se do interesoha mund. Interesimi e saj që edhe ma 10 minutën mori në telefon në famu. Ashtë të dakon. U interesoha dhe i kenë regullë sa pensionit, dhe ma e kuptova. Okej, okay, do interesohemi edhe ne, faleminderit. E kuptova gjithë situatën me rastin tuaj. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes zonj. Ditë të mbarë. Edhe juve. U kam marrë para disa kohësh, jam qytetare nga Vlora. Por çfarë problemi zonj? Për punë një përmbarusi, të lutem. Kemi 5 vjet kemi fituar gjyqin e pjesë i jep ato lekët. Bashkëshorti im ka gati 1 milion lekë s'ia ka dhënë. Ke mundësi? Më ke lënë numër telefoni herën e kaluar kur folëm? U kam lënë një numër unë, po ta rikujtoj prapë. Më thuaj tre shifrat e fundit, zonj. 675. 675, ë? Pa. Kur kemi folur ne, zonj? Po kam gati një muaj, kam folë me juve. Kemi kone, kam folë dhe vjetë. Para një viti. E kuptoj, unë kam shumë numra këtu me 675, kështu që do ju lutem ma lini edhe një herë tek regjia për konfirmim se kam shumë numra me që mbarojnë me kaq dhe s'dua ta them në publik. Lutem, na ndryni vëlla. Më jep një numër telefoni për lojë të regjia jotë në publik zonj. Dakor? Po. Faleminderit, shkoj me tjetër telefonat për para publicitetit. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirë, shkëputemi për reklamat, herë shkurtimisht dhe rikthehemi pas pak në pjesën e fundit e emisionit, na ndiqni. Jemi rikthyer, kjo është pjesa e fundit e emisionit ora juaj për këtë premte të datës 27 nëntor 2020. Ne presim telefonat pa humbur kohë. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Kam një fjalim për lokalizimin. Më thuaj, nga telefononi zonë. Kam qenë dhe atje, po na vajnë me rrena me shpresë atë e kam këty. Të lutë e më ndima. Nga flisni ju zonjë? Për lokalizimin e shpis. Nga flisni? Të ferë për nosa. Nga flisni zonjë? Por da? Nga telefononi ju? Nga Lundra. Nga Lundra. Lundra. Qfar problemi ka me lokalizimin? Kur keni aplikuar ju? Kemi aplikuar ka ko. Është në proces, është në proces dhe kaqë. Mos ka ndonjë problem. Në cilin vit keni aplikuar pra? Me që viti, smajmen për zotin. Pra, fërsisht. Kemi pas dy shpia, undava me kunotin, i shpia e kunotit, i shpia imja. Pas, edhe shpia pari adham kunotit, se boni shpi tre, ne kemi shpi e zistuse. Ne e bëjtë ku të shbërë aplikimi për legalizim, zoj? Sefer Bërnaca. Sefer kush? Bërnaca. Bërnaca. Po. Sefer, e? Ha, ome pra që përl. Sefer Bërnaca. Bërnaca. Ja, kuptova. Dërnata. Okay. Të lutem. Mirë zonjë, faleminderit, përshëndes. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Shlarguar, 04-2344-720. Është numri fix dhe celular 069-670-24, ora 8:32 minuta, jemi në pjesën e fundit të programit edhe për sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Lodi. Po? Të lutem, të bëj një pyetje? Pa tjetër. Dita e hënë, dita e marë pushim është gjë? Kur? Pas nesër. A, festat e nëntorit, po pa tjetër. E të dy ditët janë dhe hera dhe marta, se shumë kemi problem. Në djenin time po, që administrata e ka pushim, të hëndet martë. Po, atë e këtë. Po, sa të dodonim dhe ne, po pra të pëthem dhe u për administratës, shtetërores. Edhe ne kemi pushim. Dhe një. Po. Bërë njërë pushim, ju së ullohë. E. Mirë, falim dhe juve. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Po, mund t'je dhe vetëm e hëna fakte, por me gjitha të endes i djetë. Po, alo, mi mgjes. Po, jam interesu për punën e kompensimit tërmetit. Ka marri herën, po s'marë një lukë. Si kompensimi, ma sjaro pak të një, të është dëmtuar banesa? Që domët që u bonë për tërmetin... Qëfar kategori është dëmtuar banesa juaj? 2-2-1 ishim. Jo 221, D1, D2, D3, D4, D1, D5. Si, sa, e se më tha shumë. D1. D1. E.
Keni aplikuar, zonjë? Po, kam apliku dy herë. Sa nek duhet merë një? Më duke se dy... Edhe ato më thonë s'kën hedha si imër. 2 milion lek më duke, sa para shikoj gjithë merë një? Më duke se më thonë 700.000 lek. Edhe më pak, po pra se është dëse një. E. Jam tu nga Tirana për e katë kënqari, ka stiri. Po, po, po. Bashkia 14. Ne mërë të kujtë është shtëpia, zonjë? Ne mërë në djalit, Mateo Demo. Mateo Demo? Po, Demo. Okej, okay. Jeni interesuar? Po, jam interesu, mërë dje prapë në telefon, edhe më thonë që nuk kanë hedhur asë një emër. E kuptova. Mirë, zonjë, të falenderoj dhe të uroj një ditë mbarë. Presim tjetërën, alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Po. Jam Aldo nga Tirana, jetoj në Italia. Kam marrë këtu për të marrë një kështu certifikat. Po? Me dëgjëm? Dëgjë shumë. Dhe donin në vërtetim ku qëndroja këtu në... Sepse nuk kam asë një pronë këtu në Shqipëri. Realisht nuk kam qëndru në hotelu, këtu. Sepse edhe me ja kërku tjetëri të apin e shpis me boj kështu nuk... Pra ju nuk figuroni dhe gjistruar në Shqipëri, po thoni? Po, nuk kam pronë në Shqipëri, nuk kam pronë. Qa të pengon kjo të certifikata, nuk po e kuptoj, ma sjaro më mirë. Për të marrë një certifikat... Gjendjen civile, ku e ke gjendjen civile? Ku e ke gjendjen civile? Numër 8, numër 8. Në Tiranë? Po. Po pse të duhet prona, po? A ke vënd banim në kryeqytet? Doni të ripreskoni në të... kam jetuar me qera në... ishtë vend banimin që kam jetu në Tiranë. Tali në Tiranë nuk e asë shtëpi asë gjë, do më thënë. Jo, jo. Po gjendjen civile ke këtu? Pa. Po. Tani doni në ku jetojnë, ku rrijun këtu. Në Itali? A, ku rri këtu, po duhet ajo, sepse kur bëhet rifreski... Po kam jetë në hotel, do. Po pra, dakor, po. Isi qikë shu problem këtë. Jo, nuk është problema, sepse ju duhet një, nuk e di, një vënd banim që ata të dinë se ti në qëfar njësi e je që të marrë shërbimet, se si? Po pra, unë nuk kam pronë në Shqipëri. Dhe si bëhet në rastet tjera, qëfar të kanë thonë? Dhe si gjonë, s'tjavën certifikat në kanë thonë. Mere nga Jelbenis. Mere nga Jelbenia. Më kanë sugjeru këte, shko tek një i afërm edhe kërkoj atë etapin e shtëpisë që të bësh. Po, ose ndonjë të njohuri që t'i jap një kontratë qiraje fiktive. Shikon se kjo nuk ishte vetëm problemi im, ishin shumë. Po që kështu funksionon, po pra po, po nëse nuk kenë... Nuk të jep çdo kush etapin e shtëpisë që ti të bësh kontratë qiraje etj. Po s'ka, nuk ka asnjë problemi ajo, e kupton? Domethënë është një kontratë fiktive. Qiraje që vërteton që ju jeni aty. E kupton për të marrë shërbimet e para kjo e dyta, pse nuk e merrni certifikatën nga Jelbenia ju? Mund dreshte me vullë, kupton, sepse për efekt dokumentacion. Ne kuptoj dhe të duhet atje. Megjithatë ju duhet patjetër një kontratë qiraje për të vërtetuar që ju e keni. Ideja është zgjidhja e kësaj çështje, kupton, për shembull në shtetet e tjera të marrin parasysh edhe faturat e hotelit, ë? Po në hotel ti ke qëndruar vetëm shumë pak, nuk je akoma në hotel. Ti për shembull mund të qëndrosh sonte në një hotel, nesër në një hotel tjetër, megjithatë. Po, ka ndryshuar ti foto, kupton, nuk rrin gjithë njerëzit që vinë nga jashtë, nuk rrin te tjetri, kupton, me vërtet rrin çdo ditë këtu, kupton. Megjithatë, rrin edhe në hotel. Kuptoj. Megjithatë, sqarimi që të kanë dhënë nga gjendja civile është i saktë, ju duhet gjeni dikë me kontratë qiraje për të marrë shërbime pastaj. Po kjo është nuk është fort e drejtë. Kjo është pastaj gjë tjetër, interpretimi është e drejtë apo jo? Ligji është akull. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me Klodin po flas. Po, bashkë jemi. Po, jam ajo zonja nga Tirana që kam bërë atë kërkesën tek kadrastra që me një tetor. Të lutem ka ardhur një përgjigje? Jo akoma, një tetor nuk ka kaluar shumë zonjë, kështu që duhet prisni edhe pak. Faleminderit. Ka që nga 2006 dhe ende s'e kanë marrë. Presim telefonata, alo, përshëndetje. Alo. Po. Ka flas. Kë kërkoni?
kërkoj me Ora News gazetarin. Me Ora News jeni me gazetarin. Po. Jam një banor i Selitës. Po. Në rrugën Asa Vogli. Mhm. Njësia 5. Po. Kam marrë një pallat këtu në 2011. Mhm. Po dëgjon? Të dëgjoj shumë mirë. Mirë po, nuk na kanë bërë legalizimet, nuk e kuptoj, marim ujë, drita, jemi... Duhet aplikoni, tani... Po, duhet aplikoni të gjithë për legalizim objekte. Kam aplikuar para 2 vjetë dhe kanë dhenë ata të legalizimit, që ky pallat nuk ekziston. Atëherë duhet kontaktoni me ndërtusin, çfarë problemi ka? Ndërtusin nuk na hap telefonin fare, pallati është mbaruar gjithë 2011-ën. E kuptova. Nuk po, pra. Dim se çfarë bën. Është qartë. Atëherë duhet shkojnë të gjithë banorët për të aplikuar, në rast se ju thonë nuk ekziston si pallat, duhet të flisni me ndërtusin. Nuk e kuptoj se si mund të merrni apartamente pa dokumente, megjithatë nuk duhet gjykoj askënd nga jush, por këto janë dy zgjidhjet, ose të shkoni të gjithë, sepse nuk mund të legalizohet apartamenti, por legalizohet objekti si i tërë. Dhe në kushtet e tjera pastaj duhet të ta zgjidh ndërtuesi këtë. Ati që ja keni bler. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo. Po. Alo Klodi. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Jam një përndjekur politik. Ish i përndjekur politik. Dhe kam bërë dokumentat që në muajin mars. Të këtij viti. Të këtij viti. Po. Dhe mazallah se po i dërgojnë lekët. Dhe e di çfarë përgjigje më japin. Sa shpejt. Po. A di çfarë përgjigje më japin? Po. E marr me mend, po ma thuaj, nëse ballafaqohet pastaj me atë. Më thonë që do merremi vesh me bankën, se banka është në Australi, këta që merren vesh me bankën. Unë bankë kam të gjitha, kam E ke hapur llogarinë bankare? E kam të hapur më vëlla, aty kam 2 milion lekë në bankë. Pas ke goxha? Po kam, se jam shkruin që ka dërguar sa lekë gota. Po ti hash gëzuar? Tashi, kur marrë vesh, ministri më do të mere me, ku është që banga në Australi, më në djetë kjo, ku di unë djetë, ta së mere vesh me bangën. Si e ke një emër një, në emër të ku të shdosja? Në emër të Rasim Meqës. Baba im që është Gjemal. Rasim Meqo, a? Rasim Meqo. Dhe ju ku, nga flisni ju? Nga Tirana, këtu nga Tirana. Po të pyësim, Rasim? Pyët, të lutem shumë, pyët njëre dhe më... Falinderit për telefonatën, ditë mbarë dhe për ju. Presim tjetërën, mirë mëgjes. Alo? Mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Urdoni, përshëndetje. Një qytetar nga Fieri, jam. Po? Kisha një problem me punë e këtëre rivleshtimit pasurisë, pas 4 muje disa ditësh, në seva certifikata të vërtetimin e hipotekor në certifikatë pronë si je, mirë po duhet bëj rivleshtimin dhe që kam aplikuar të ta disë e fjerit prona është në Tiran, dy herë nuk më thejnë asë i përgjigje. Qëfar dhe thonë? Asë i përgjigje fare, du më thënë, staj rivleshtimi, nuk bëjnë asë një përgjigje fare. Ma dje, edhe certifikata pronësit më ka ardhë në mënyrë elektronike, me gjithë se unë kam paguar tarifën për të mashtyr me poshtë, edhe me gjitha ta bëjnë punë ajo se mëson që mund të aplikosht edhe me këtë certifikatën që të ardhë në mënyrë elektronike. Sa kohë ka që keni aplikuar? Po bëjnë gati 3 javë. Së shumë. Në emër të kujtë? Shlaguar. Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, Klodi? Mirë. Mirë jeni? Alo? Po ju të gjë shumë mirë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe njërë. Klodi? Urdhroni. Unë jam i zbojnë të në Ejtë Berishi. Po? Dhe kemi një shqecim që këto kukët më rgjërin atë birë, nuk fare nuk lagën nga bashkia. Po gjithë kjo epidemia madhe, gjithë kjo që ka rënë, po mos i lagën rrugët të pak të njërën ditë, bërë në ditë duhet lagën, po të pak të njërën ditë. Pa, në drejtë. Alo? Po të dëgjoj, zonjë, të dëgjoj. Po së kusë po komunikojnë, më dëgjon? Po të dëgjoj, po qëfar të them, ha? Më kuptove për shqetësimin që kam të këtë në natë? Nuk lagën rrugët, edhe pse duhet të lagën dy herë, po pak të nuk i lagë asgjë, sidomos në këtë kohë pandemie. Andrea, po çfarë truhemi? Ne vdiqim duke larë, duke pastruar. Po çfarë pastruhemi neve? Sa të hapim penxheret, hyn tymi pa parë, si fshin fshisha gjithë, na vjen gjithë në balkone në shtëpi.
Të drejtë ke zonjë. Çfarë kërkon ai që thot mbani distancë, mbani kështu, mbani. Të tëra po e bëjmë. Se kemi frikë, kemi fëmijë, kemi një prembesa. Po kur rrugët ne nuk dalim dot deri market, sepse na mbushet fytyra vetëm me pislikë, me tymin që fshi fshisha gjihet. Fshisha gjihet. Ato janë pastruset e qytetit. Faleminderit zonjë, faleminderit për telefonatën. Po s'kan fshisha gjihet, siç i quani ju. Jam pastruse të qytetit, shumë ndërruara. Presim telefonatën tjetër në 10 minutat e fundit. Jemi, alo, përshëndetje. Mora dhe dion për atë shtesën e vajt, po mos më kaloj përgjigja, nuk e t'gjova. Nuk ma thuaj problemi, zoj? Gjevat, shea, të pensioni për shtesën e statusit. Gjevat shehej? Po. Jo, nuk e ka marë përgjigjen. Kur ta kemë përgjigjen, dhe t'ju kontaktojmë, zoj, d'akord? Faleminderit. Edhe juve faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Uleni pak zërin e televizorit. Alo. Urdhon. Po urdhoni ju. Shkojmë me telefonatën tjetër. Jemi 10 minuta e fundit dhe duhet të nxitojmë. Ju lutem zëri i televizorit të pamundson komunikimin normal për të mos i kthyer disa herë atyre që themi. Kemi telefonatën në linjë të tillë. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Josha Polsha pak me Klodin. Bashkë jemi, zotëri, flisni. Po, nuk mund të foli direkt me te? Zotri, jemi bashkë, flisni, ju lutem, se s'kemi kohë, a? A, faleminderit. Flisni, ju lutem. Dhe osha me i thonë vetëm një simpati i tjash zahushme për si gazetarë, si shumë faleminderit. Që jashtë këmë person i papam. Shumë faleminderit. I depolesht mëllë për ta. Po. Edhe ju përshnes një funjal të mirë. Shumë faleminderit. Edhe juve. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhoni. Flisni, alo? Zotri, flisni, ju lutem, po. U jam i banor në Qesaras. Po? Na mytën ujrat e zezo, Klodi. Ku jeni në Qesarak? Po. Po? Kam... Mbi 20 vjetë që e ujtë e palatëve që kanë ndërtu palatët e reja. Edhe këtej, lagja ma tonë këtej në borën, atën gjithë ujat e zezë dalin po shpive. Po pse nuk ka kanalizime? Po patë mundësi, qori nga zitarë të ashohe. Po pse ndodhë kjo pra, nuk ka kanalizime, janë qarë tubat, qëfar ndodhë? Jo, s'ka kanalizim fare, s'kanë bazë gjatë fare. Delë rrugëve këshumë. Të merë. Okej, do të apërcjellim. Pa tjetër. Faleminderit. Edhe ju faleminderit, presim telefonat tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Kam një problem me një kontratë dritave. Nga flisni jo? Shkova për pontet kombesimit, 1270 lekë. Edhe më thoshtë nuk e përfiton për arsye, sepse mu fatura mbi 340 në muaj. Po. Nga që është bërë një mbi hatërim në 2017. Ndorë, ta një sistema shumë i lartë numëri, edhe unë matës e mrapa. Kupton? Nuk e kuptoj me thënë drejtën. Në sistem, është numëri për para i kilovatëve të hargjuar. Kusë aktualisht në matës, është mrapa. Edhe po pse ndodhë kjo? Unë gjatë gjithë kohës konsumoj energji, po, nuk arriti numër, se kam pazun 14.000 kW për para, për një muaj. Aha, kuptova. Dhe deri sa plosohet kjo, ti nuk përfiton, dhe më thonë. Dhe thoshtë nuk përfiton, të nësi dhe të bëhe. Duhet prisin deri sa plosohet, edhe pse së shfa juaj. Po, jo, fa jonë thash, po, këtë kondësimin nuk e përfitoja. Po, pra, deri sa të plosohet, deri sa të regulohet mekanizmi, pra, kupton? Po, që, ajo, unë dje 300 kW muaj, 200. Do të trakat e vjetë të kapë. Po të ushe e jasë falë kanë thonë, si mund të regulohet, pa pritur këtë? Nuk bëhat sotë. Po si nuk bëhat në informatim në i procedurë në i diçka për të atruak i sigurinë. So unë konsumohen në gjë, unë dhe këtë rëzë në lekë drita. Po, për po. No. Ok. Të ne kjesë është për fajnë tim. E kuptova. Falem derit. Presim telefonatën tjetër, e di që është për fajnë tuaj, më gjitha të, derisa të regulohet pra plotësimi. Do duhet shumë kohë, por... Presim telefonatë, mirëmëngjes.
Mi mjesto, plëtë ma nërpreve të i klotit. Pse, së të nërpreva? Ishte e që mora për punë e taj certifikatës për i vlekstimin e pronës, po më rrëm telefonin me i herë mora. Jo, nuk mora, ishte një person tjetër që përbliste. Po. Jo... Nga telefononi jo? Unë nga tjeri, po. Mora para pak poshë që tash për certifikatën, bera kam aplikuar për i vlekstimin a ditë e tjeri, edhe nuk më të shpyrë asim përgjigje, kam brez 3 javë. Okej, okay, prisni pra, që 3 javë qëfar nuk është plëcuar a fati ligjor akoma? Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Më jesi dhe... Jam një zoj, 65 vjeqe, e smur. Edhe... Po? Kaloj 7-ori, 8-ori, 9-ori, po vjen 10-ori për punën e atyre në vaksinave stinore. U jam me moshkëni, me dy lloj komponentesh, me bronkoektazja, dhe jam me azem që përdor dy pompa në nadje, dy pompa në dark. Edhe nuk po tim për punën e vaksinë, jam interesu, thoj nuk ka ardh, nuk ka ardh, nuk ka ardh. Po që se zbahet edhe i tashti, është e kotë ma avon, mënyra se jo Covid-i, karallë gjithkon këtu në përfshatin tonë, unë jam e myllën mërani tonë, s'kam njeri, pa dyrë, pa dritare, pa gjama, s'kam as plasmas me ju vu. E nuk e ti si mund me moni të bajt pakën në dhe vaksinën. Tu e të pjusë njërë pasërë të kë mjeku i familjës të qëndra shëndetsore, zonjë, aty kur vinë vaksinën dhe të abëni, s'ka që andime. E kuptoj. Falimderi, zonjë. Presim telefonatën tjetër, jemi 5 minutat e fundit. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëngjes. Mëngjes. Kur doni? Klodin do të thash. Po bashkë jemi, flisni, uleni zërin e televizorit. Po, më falë. Po. Përshëndetje një. Përshëndetje. Kam një problem e disë prona. Po? Tokë bëjësore. Po. E kam bërë që në fillim të 2007 mujeres. Mm. I bërë i komunën të dyja bashka. Po i kalojnë bashkinë nga bashkia të aditasi. Të aditasi? Tani, po mëra me aditas, bëja në kine Adisa. Adisa. E, e nëse shpreja gradini. Në mëju s'ka gjupun. Edhe, bëja në kesa, bëja në kesa. Bëja në kesa, bëja në kesa. Në basë një vitë të sa, ndonë një problem që du është një procedur balë, që që e këta që nuk kam konflikte me komëshinë. Po? Person ishte në Amerikë, i pagova rrugën e erdhje, bëma të edhe rëzumë. Po, pëse duhet vinte, mo? E bon me noterë, pëse duhet vinte? Pëse duhet i paguaj rrugën nga Amerika këtu? E, po duhet shë isha e avulla apostile që aquete, që tërgon të prokurën e kjande, një personit tjetër. Po, duhet të tërgon të fizikisht, e? Shua e kërkuaj të noterit. Nese, nuk ka që ka ikur, ajo është ka ikur, ka ikur, po? U dorëzua dhe jo. Duhet jo tjetër e nuk duhet. Shkon bashki, shko të Adisa, asin loj përgjit. Pronimisht, doli të një parcel nuk ishte avzhonuar. I ndava pronat. Më dëgjon? Të dëgjoj, të dëgjoj. I ndava pronat. Që ndodhi? Kjo që i kishte të rënë regull, pa paguar dhe lekt, për këtë, asin loj përgjit. Aditësim përcil tek hipoteka të një. Filloj me hipotekën, bëj kërkesa, bëj ankesa, a është filloj për gjithë deri sot. Mirë njëra nuk është është shonuar, që detyrimin e ka bashkijet i bëj këto. Ate, po pikisht e kjo doja të dilje pra, do më thonë, shikoni, pa zidhur punët apo problemet me bashkin, kadastra nuk ta merë për siper për ta zidhur si problem, kupton? Jo, mirë i ndava, unë pra, pra, në e përcen. Njëra është e regullë, ka bagor dhe lehtu për njërën pronë. Po. Dhe tani asgjë, po s'ka përgjigje. Më jepi numër telefoni. Atë që bëra ditë tash, unë mbaj ankesa për kesa, apo bëhet hipoteka tani. Më jepi numër telefoni. Më jepi numër telefoni zotëri. Po, 069. Po. 56. 56. 77. Një sekond. Po. 002. 069 56 77 002. Po, 6956 77002. Faleminderit. Shkojmë me telefonatën tjetër ndoshta të fundit për sot. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Do flisni apo jo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me Klodin flas? Po, bashkimi.
po, kam marr para një 15 ditësh për një problem mm-hmm. që kam pas me hipotekën e Durrësit. Siç e kam sqaruar edhe përpara, kam ndërtuar një shtëpi në vitin 94. Kam marr certifikatën e legalizimit të objektit dhe nuk po marr dot tatin e tokës. Pse? I kam mbaruar gjitha, nuk e di, shkam shkoj në hipotekë, s'na thon dy herë soi. Kush e ka tokën zonjë? Tokën, likuidimet i kemi bërë tokën, si kanë qenë përpara kur janë ndërtuar, likuidantat me shtetin i kanë paguar, pa akoma thon nuk kanë ardhur thon dokumentat. Nga Tirana. Keni marrë përgjigjen atyre. Prisin derisa të vinë dokumentet, unë i falenderoj ju dhe gjithë të tjerëve që u bëtë pjesë e emisioni sot, jo vetëm përmes telefonatave, por edhe në mesazhe si në Facebook apo edhe në Instagram. Bashkë ndami, këtu ritakojmë në edicionin informative. Ciao.